Do vjoj me një tjetër zhvillim, vetëm pak ditë më parë, ministri Brendshëm Taulant Balla foli për krimin e një force policore, konkretisht atë të sigurisë kombëtare. Por më tepër detaje rreth kësaj force policore, mënyrë se si do të funksionojë, ka nisur apo jo të krijohet. Unë jam në studio me kolegun Sokol Bregu. Sokol, mirë se erdhe. Faleminderit për ftesën. Dua të ndalemi pak tek krimi i sigurisë kombëtare, forca policore re siç e ka cilësuar edhe zoti Taulant Balla, ke arritur të mësosh se kur pritet të krijohet kjo forcë dhe cili do të jetë roli i saj? Do kohën e vet për të realizuar. Të shpresojmë njëherë që të kryhet dhe të kryhet mirë, nëse do të kryhet dhe nëse do të përfundojë, atëherë do të kemi një forcë e cila do të shërbejë jashtëzakonisht vendit. Çfarë është kjo forcë? Forcat e ndërhyrjes shpejt. Forcat e ndërhyrjes shpejt aktualisht do të shkrihen në këtë forcë kryesore. Dhe do të shërbejnë pikërisht në ato problematika që dalin në rrethet të ndryshme të vendit. Unë do shpjegoj pse është e rëndësishme të kryhet një gjë e tillë. Ne kemi disa rrethe të vogla në Shqipëri. Po. Po themi Përmeti, Skrapari, Tepelena, Hasi, nuk e dije me radhë se mund kemi shumë qytete të vogla, komisariatet e cilave përbëhen kryesisht nga policë vendas. Ne e njohim problematikën shqiptare. Ne njohim problematikën shqiptare që duke ndetur për një kohë të gjatë në një qytet i ke lidhjet e tua. Në mos lidhjet e gjakut, lidhjet e krushqive, njohjet e tua, fqinjët, sepse këto qytete aq janë. Në qartë, po mund jetë zoti Balla si një ndër arsye që do të çojë drejt krimit të kësaj force të re policore, familiarizimin e oficerëve të policisë me personat me devianca apo edhe problematika me këtë forcë. Ti e zhvendos këtë forcë në çdo moment kur të duash. Dhe mbi të gjitha e dërgon sidomos në periudhën e turizmit. Çfarë është e rëndësishme për vendin? Pra, flasim për një forcë e cila nuk do të jetë përqendruar e zëm në njën nga këto rrethe, por do të jetë një forcë lëvizëse. Jo, është një forcë lëvizëse. Është një forcë lëvizëse, siç aktualisht është forca e ndërhyrjes shpejt, e cila më së shumti shërben maksimumi për ndonjë ngjarje të tensionuar, për ndonjë protestë më së shumti, ndonjë histori. Jo, tani ata do të vijen me mënyrën e re, pa, duke ndryshuar dhe praktika, duke ndryshuar edhe ligji, duke ndryshuar dhe mënyra e funksionimit, ata do të vijen direkt në funksion të një gjëje dhe patrullimi, edhe të qarkullimit rrugor, sepse çfarë ndodh në momentin që ne fillojmë dhe hyjmë në sezon turistik, atëre, duke qënë se na duhet të shtojmë forca në Imar, le të themi, në Bregdetin e Vlorës, në Sarand, në Shëngjin, në pikat kyqe, atje ku, sepse tani e kemi parë tashme, që kryesoria e këtij vendi me të turizmi. Ai është kontribusi më i madh në arkat e buxhetit të shtetit. Atëre, që të mos kemi problematika gjatë kohës së turizmit, kjo forcë gjatë verës, e cila është një forcë lëvizëse, merr të gjitha atributet për të shkuar në çdo komisariat. Dhe jo shtesë siç e bëjmë në vit pas viti. E di si operojmë në Shqipëri, operojmë në këtë lloj forme. Nëse i duhen 5 oficerë të qarkullimit rrugor ose 5 policë qarkullimit rrugor Himarës në këtë moment, sepse Himara në dimër, një policë ka 2 të qarkullimit rrugor. Atëherë ja marrim Kuksit ose Tropojës, ja marrim Tepelenës ose Përmetit dhe i dërgojmë në këto vende për mbështetje. Ndërkohë që i lëmë këto vende me zbuluara, pa strukturën e tyre. Kjo strukturë riorganizon edhe njëherë dhe fut një forcë të re. Se do të ishte e nevojshme. Sa më shumë forca të tilla të kemi, aq më një polici më elitare do të kemi. Lidhur gjithmonë kjo duke u bazuar tek historia e Renias. Edhe Renia në fillim nuk ishte një forcë e cila çdo aksion e përfundonte. Ama duke vazhduar në të gjithë dhe nuk ka ndruar si forcë. Renia është dikur quaj prisku, pasaj repartet e organizuara speciale, në një moment u vendos diku nga vitet 2000 mosgaboj Renia dhe mbeti Renia dhe sot ne krenojemi gjithë sepse atë kemi forcën policore elitare. Kur ajo zbret në terren, të gjithë dorzohen sepse është grupimi më i mirë që ne mund të kemi. Atëre, kam përshtypjen që këtë e kemi për zgjidhjen e emergjencave, për zgjidhjen e konflikteve të cilat janë shumë të dëmshme dhe në rrezik për publikun. Atëherë vjen një forcë re që do të quhet e tillë. Kjo, nëse krijohet shpejt, do të na ndihmonte shumë në patrullimin dhe në mënyrën e funksionimit, sepse kam përshtypjen që gjithë e njohim,
po themi Shtetet Bashkuara të Amerikës se si funksionon. 10 lloje policishka. Dhe gjithsecila kontrollon njëra tjetrën dhe gjithsecila ka mënyrën e vet. Ka për shembull lufta ndaj drogës, ka DEA-n, nuk ka DEA-n, nuk varet nga mënyra. Ka FBI-n, ka DEA-n, ka e shumë të tjerë për armët e zjarrit dhe janë të gjitha. Nëse ne do të ndalim sektorët e policisë, do vinim duke qenë të pavarur nga njëri tjetri, do vinim në funksione të ndryshme dhe do të ishim sa më të voliqme në këtë rast. Pa dashur me i fy askënd që punon në. Po themi, forcat e ndërhyrjes së shpejt në këto momente që janë FNSH-t në shumë FNSH, kemi 5-6. Shërben shumë pak në momentin e një ndodhje një, po që nuk rezikon, nuk shkon deri kere nea. Pra, funksionit tyre për momentin ka rënë. Tani, ne nuk kemi pasas protesta, se ka arruar opozita të bëj protesta. Dhe do të thotë që FNSH-ja nuk ka dalë fare nga garnizoni, sepse në pjesën më të madhe të rasteve, në atë kodet, është e mirë trajnuar, është ka gjithmonë stërvitjet, mirë e tjera tjera, një pjesë e tyre, se një pjesë tjetër ka rënë në apati, në disa prej. Tani, duhet i shërbim, por me funksionin që kanë, se kanë një funksion të caktuar dhe është në ligjë se kur ndërhyjnë forcat e ndërhyrjes shpejt, atëherë kjo shkrihet dhe vjen në një mënyrë më ndryshe që një forcë... Të kuptoj, pra këtë pyetje doja të bëja, do të kemi një shkrirje të forcave të ndërhyrjes së shpejtë në këtë rast? Po, të shkrihet. Dhe efektivët e kësaj force do të jenë ata të cilët do të kalojnë tek forca për cilën ne po flasim sigurisht kombëtar. Si do të bëhet përgjedhja e këtyre efektivëve? Po unë besoj që ligji nuk kam arritur dot të informohem për këtë sepse sapo ka filluar të shkruhet, di që para pëlqejen besoj do të ketë një moshë të caktuar për t'u vendosur, duhet të jenë të gjithë të rinj, sepse do të jenë shumë aktiv në ndërhyrjet e tyre. Dhe këtë lloj force, pra po themi, ka një problematik në një zonë të caktuar. Dhe ti nuk mund të qosh Renean, sepse po dolim Renea, del me armë në rrugë, dhe nuk mundet kur del, kur rreziku kanoset është jashtëzakonshëm. Tani, ti mund të kesh dhe një problematik, që do të thot një qarkullim të dendur, po themin kukës, gjatë turizmit. Tani, nuk ke përmban dot me... Ja, janë këto forca. Po FNSH-ja në raste konkrete, nga që ka dhe përdorimin e armës, është dhe me armë, nuk shkon për të zhbllokuar situatë qarkullimit rrugor në qytetet të tilla. Atëre, i shkrin dhe i qon të kjo forcë, e cila merë në mënyrën e saj të funksionimit, të gjitha problematikat duke nisur nga rendi, qarkullimi rrugor, një histori, pra, po themi, të gjithë e dim që Elbasani ose ku di un ka shumë krim le të themi në qytet tani jo po dikur kishte se tani ka rënë. Po marrim një qytet që në një moment të caktuar ka një numër shumë klart të vjedhje po them dhe vjen në statistikë. Atëherë duke qenë se kjo do jetë një forcë e madhe, ti e dërgon në shërbimin e komisariatit vendas për të kontrolluar dhe për të vënë në situacion një problematik të zhvilluar në atë qytet. Pra, thirret grupi me kërkesën e shefit komisariatit vendas, a me kërkesën e drejtorit të policisë vendore. Unë mendoj që do tjetë një ndër forcat që i duhet absolutisht vendit e organizuar në këtë lloj forme. Edhe se jemi në fillesat e kësaj iniciative, kur pritet që ta kemi një forcë të tillë? Nuk, kjo pasaj është në vullnetin e Ministrisë së Brendshme. Nëse realizohet në këtë lloj forme, kurdo që të dali, nuk ka nevojë që të nxitohet. Në çdo moment që të dali do të jetë shumë produktive, sepse vërtet i kemi produktive në ndonjë moment forcat e ndërhyrjes së shpejtë, po kur në cilin aksion i kemi futur. Për shembull, ata janë forca e ndërhyrjes së shpejtë, quhen dhe ne i kemi përdorur në 5 apo 6 operacione gjithë vitin. Nuk mund të ketë një polici të tillë edhe pse mund të jetë nuk mund të jetë kaq pak prezente në rrugë, ndërkohë që është një forcë e madhe, duke ndryshuar dhe me quajtur në këtë lloj forme, duke i trajnuar dhe në mënyrë më ndryshe që të dinë dhe mbi qarkullimin rrugor, edhe mbi ruajtjen e rendit, sepse zakonisht FNSH-t në këtë vend marrin stërvitje vetëm për ndërhyrje, vetëm për protesta dhunshme, për shpërndarje turmash, për shpërndarje turmash në tani do të marrin disa leksione edhe mbi mënyrën e rendit publik, e qarkullimit rrugor dhe kjo forcë, mendoj unë, do të jetë një ndër më produktive për sa i përket rendit publik. Pra kjo nuk është një forcë që do sulmoj krimin le të themi sepse nuk ka forcë hulumtuese.
në mund të marrë detyra për të kryer aksione etj, por nuk ka kulumtim, nuk kulumton mbi krimet që ndodhin, nuk ka forcë, domethënë, nuk është pjesë fare, nuk ka të bëjë me sektorin e policisë kriminale. Kjo është thjesht çdo njeri që bën një kërkesë, çdo njeri, më fal, çdo shef komisariati apo drejtuesi policisë vendore që bën një kërkesë, mund të ketë një pjesë të kësaj force në dispozicion për një praktikë të zhvilluar në qytetin e saj, le të themi, qoftë edhe përmbjellje të kanabisativës, mund t'i nxjerrësh gjithë në një praktikë të zhvilluar. Ne nisëm në fakt bisedën duke u ndalur tek deklarata e Zotit Ballaj, i cili përmendi krimin e një force të tillë, duke u ndalur tek familiariteti i forcave aktuale me krimin në zonat në cilat ato operojnë. Megjithatë, nuk e di, do doja një koment nga ana juaj për të deklaratë si fillim dhe si mund të pranohet kaq lehtë dhe nga ana tjetër të mos merren masa përpos shkrirjes së një strukture dhe krimit të një tjetre. Ashtu e ka gjetur. Dhe kur e ka gjetur në mënyrë të tillë, ai e pranon, policia ka kohë që e vuan nga familiaritet. Në këtë moment ai do të ndërhyjë. Për këtë arsye e bën publike, po mos ta bënde publike dhe ta bënde më ndryshe të gjithë, do të kishim një reagim të opinionit publik që pse po bëhet një lëvizje e tillë. Familiariteti është një ndër arsyet kryesore dhe ai e ka shprehur edhe tjetër kund në mediume publike që familiariteti është ajo që po e godet policinë në këto momente, në pjesë caktuara të zonës. Po në krimin e strukturës së cilën ne po përmendim, mund të luftohet diçka e tillë, pra mund të ndërpritet lidhjet e forcave ndërhyrjes së shpejtë me krimin, ndoshta edhe marrveshjet mes forcave policore, qoftë komisariateve apo kësaj force. Atëre, e marrim drejt për drejt me një rast konkret. Komisariati Mirditës. Ka një konflikt aty prej vitesh? Prej vitesh? Ka shumë viktima? Të cilin ne kemi diskutuar së bashkën të studio. Asnjë policë nuk bën veprime. Sepse është banor i zonës. Dhe në fillin e tij dhe në konceptin e tij thotë është një histori midis dy familje. Dhe nuk mund ndërhyjnë. Ruajnë edhe kodet e tyre, sepse jetojnë aty. Ma gjithë janë policë të Mirditës. Tani ti nuk mundet, as mund ta përballosh që gjithë ta policë e Mirditës ti çosh në Sarandë banojnë, se me çfarë do t'i mbash? Ata kanë familje. E qartë, po. Dhe ata të Sarandës si sjellësh në Mirditë. Jo, krijon një forcë të tillë e cila vendoset për një kohë të gjatë në praktika të zhvilluara në rrethe konkrete. Prandaj unë mendoj që krijimi kësaj force do të jetë jo me efektivitet të madh, por do të jetë një do të japë një impakt shumë të madh për sa i përket rendit dhe sigurisë publike në vend. Do ta godasi familiarizmin, sepse çfarë ndodh nëse ky shkon në Mirditë, nuk një njerëj aty. Do bëj detyrat e tij, do bëj kontrollin e banesës, do bëj. Por gjithsesi Shqipëria mbetet një vend i vogël, duam me pak vullnet mund të njihemi me njëri tjetrin. Jo, ka një ndryshim midis, nuk mundet, po nuk është një. Se kur shkojnë ata do jenë disa. Kur vepron një inspektor zone, po themi, në Mirditë, ai e din ku po shkon dhe ka të pamundur ta bëj. Më mirë është dakord të japi dorëheqjen nga ai vend, se sa ta kryej atë veprim kundër njerëzve që njeh dhe që mund t'i krijojnë probleme. Po themi po qoftë edhe në kryeqytet mund të ketë histori të tillë. Ti nuk mund t'i lëvizësh tani të gjithë dhe t'i bësh me banim në qytete të tjera të vendit, sepse ajo do krijonte edhe një impakt financiar shumë të madh për një problematik shumë të madhe financiare dhe për ministrin. Është zgjedhur kjo, e godet direkt mënyrën. E godet totalisht. Më mbahet mend dikur kisha një mikun tim në Sarandë, që ishte shefi komisariatit të Sarandës, dhe në atë kohë ishte edhe ministri nga Saranda, e thoshte që këtu nuk bën dot veprim se çdo njeri duke hecur me biçikletë ka numrin e ministrit. Shumë vite më parë, dy dekada më parë. Kjo ishte mënyra se si ne funksionojmë. Ose të logjikës, gjithë kërkojnë një familiaritet për mënyrën e tyre. Por, sot, me krijimin e kësaj, do ta godasim, do ta godiste shumë, sepse me sa di, edhe efektiviteti, edhe numri do tjetë shumë i lartë. Të kuptoj. Dhe duke qenë shumë i lartë, ka për të shpërndar forca në çdo komisariat të vendit për ta marrë ata një praktikë të caktuar e cila sjell problematika në atë qytet.
Të kuptoj, unë falenderoj Sokol që e diskutuam së bashku këtë tematik, do t'jemi edhe në vim për të parë lecurin dhe si do të realizohet i gjithë procesi. Për mua inshallah realizohet do t'ishte një gjë e mirë, sepse le të shpresojmë, do të kishte efektivitet, e kuptoj mënyrën, do më thënë, kështu funksionojnë pjesa më e madhe e policive të zhvilluara në botë, kanë mënyrat e tyre, i ndajnë policit, i ndajnë mënyrat, i ndajnë punët e tyre. Vetëm Shqipëria ka një polici që merret me gjitha, me qarkullimin, me rendin, me drogën, me krimin, me mbrojtjen civile, me ruajtjen e rendit, me protestat, me gjitha, vetëm Shqipëria ka një, të gjitha kanë disa. Të kuptojmë.